Nuk rrin dot të ndarë, rikthehen sërisht si qift Oriola Marashi dhe Eros Grezda. Oriola ndezi sërish shpresat për një ribashkim pasi publikojnë Instagram një pjesë nga kënga e dhurata dorës, Only You. Mes shumë fjalëve të këngës, modelja theksoi, prap të du. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke i lënë të gjithë të dyshonin se ajo dhe Erosi ishin ribashkuar, dhe në fakt duket se kështu ka ndodhur, me të vërtet. Së fundmi, fansat e dyshes kanë vënë re se Oriola dhe Eros kanë filluar të ndjekin sërish njëri tjetrin në Instagram. Me sa duket, ato kanë vendosur që të ribashkohen në heshtje, duke treguar se nuk mund të qëndrojnë më të ndarë nga njëri tjetri. Thank you.